përshëndes do një dhe zotrin, juftojtë mi bashkë në këtë emision që natyrisht do t'i kushtojmë minuta të tjera çështjes Escobarit, Ballkanit, Balili, po jo vetëm do të bashkëngjisim kësaj edhe faktin që sot prokuroria shtyn hetimet edhe me 3 muaj të tjerë për çështjen Tahiri, një president i paralajmëruar në fakt edhe nga nën kryetari i Partisë Demokratike Paloka, që dhe çështja Balili mund të marrë të njëjtën rrjedh si çështja Tahiri. Për të diskutuar për këto, më lejoni të prezantoj të ftuarin e sotëm, është zoti Arben Hajdar Mataj, ish drejtori në Policinë e Shtetit. Mirëseerdhë. Faleminderit, mirëso gjetur. Tani pyetja e parë që do dëshiroja ti bëja një drejtuese në Policinë e Shtetit. A mund të ndodhë që drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit të veprojë në mënyrën siç është vepruar në rastin Balili? Tani jemi realist, sipas mendimit tim, gjërat nuk janë të prerë me fytyrë, nëse i takon apo si takon drejtorit që të marrë pjesë drejt për drejt në një operacion, sepse në fund fundit është një operacion pavarësisht se është operacion mbi dorëzimin e një personi shumë të kërkuar, madje të kërkuar edhe nga Interpoli. Ne nuk mund të themi që i takon apo si takon. Realisht, në mendimin tim, gjykimin tim, drejtori i policisë nuk do të marrë drejt për drejt pjesë në një operacion të tillë, çfarë lloj operacioni që tjetër. Tani diskutojmë nëse i takon apo si takon zotit Veliu. Jo, nuk të marr pjesë mënyra zotit Veliu, si është vepruar, pra tani, makina që është shoqëruar, fakti që ka hipur në makinë me drejtorin. Por ato tani po të gjykojmë ftohtë. Nga ana teknike. Po të gjykojmë ftohtë, ai s'ka pas në rrezikshmëri të madhe, sepse është vetë dorëzuar. Ndryshe është nëse kapet nga policia dhe mund të pretendohet që të mund të merren masa ekstreme për çdo lloj rasti të mundshëm mbi tentativa për lirimin ose arratisjen e tij, mund të kenë masa shtesë edhe me makina policie, me sirena, me eskorta. Në këtë rast, prandaj desha të shpjegoj, duhet të analizojmë pse pikërisht zoti Veliu, sipas mendimit tim, ndodhet në atë vend dhe pse pikërisht zoti Veliu merret me këtë pjesë. Unë mendoj që familjarët e Balilit kanë shfrytzuar dhe origjinën e zotit Veliu, i cili është më origjinë nga Delvina, dhe kanë bërë këtë lidhje të shkurtër, drejt për drejt, dhe i kanë dhënë dhe një shans zotit Veliu, që gjëja të promovoj karrierën e tij, se shumë i zoti në kryerjen e këtyre veprimeve. Kur vetë dorëzojnë kriminalët. Sepse, tani, me ardhjën e zotit Leshin, kryet ministrisë brendshme, pozita e zotit Veliu nuk është më e para, sepse ne dimë se zotin Veliu ka mbrojtur xhafa. Dhe po të marrim dhe si unë e kom thënë dhe studi tjera, se si zoti Veliu edhe në kryet policisë shtetit, atje ka një sër fije dyshimi në këtë pjesë. Pra, kjo nuk është kaq e thjeshtë. Qëlloi ndodhi Veliu aty, shkoi te pularia, e çoi vllaj atje, ndoqi zoti Hoxha me komën nga mrapa, këto janë të servira për publikun. Ama po të hym që ta analizojmë thash me sipas mendimin tim. Me gjatë këto figjëra, ose ftohtë si shprehet në pjesën gazetareske, këtu është kërkue që vetë zoti Veliu të jetë pjesë e këti, po themi, dorëzimi, sepse nuk mund të quhet operacion. Do të thotë në sensin e operacionet policore, nuk mund të quhet operacion. Jo, vetëm që e kanë quajtur operacion, kryeministri me ministrin, por e kanë quajtur operacion të suksesshëm. Tani, sipas mendimit tim gjithmonë, unë ndjej një farë keqardhje për zotin Leshi. Në që kuptim e ndjej këtë keqardhje? Do thot, ajo është minister dhe duke analizuar mënyrën se si ka ardhë, karrierën e ti nga cila ka ardhë, unë ja që kom në një gjo me pjesën ushtaraket e ti, por unë mendoj që nuk shkojnë bashkë pjesa ushtaraket me pjesën policore. Kjo është gjithmonë mendimi im, është gjykimi im. Ndjej keqardhje sepse e kanë përdorë duke filluar dhe nga kryeministri dhe nga varësit e tij mënyrën se si ja kanë servirë, sepse ai duke qenë korrekt në anën stoike pjesës ushtarake nuk mund të bëj gabime të tilla. Do thotë që tot u operacion shumë i suksesshëm i policisë shtetit, ndërkohë fal mediave gjithë publiku pa se si është organizuar, si u vetë dërzua zoti Balili. Madje ka thirrë dhe një gazetar që ta xhiroje, ta boje, në mënyrë që mos të ketë mundësi që policia ta manipulojë, se ai nuk është i pazgjuar, se po të jetë zgjuar, po të ishte i pazgjuar ishte kap nga policia. Lan pjesën e bashkëpunimit. Policia nuk është kapur dot. Po
Tani, është edhe kjo pjesë, nuk mund ta prej ashtu, të kuptohemi drejt, sepse ai përdesa ka një rjet të tillë, po them ose që i pretendohet që ka një rjet të tillë bashkëpunimit me trafikantë dhe shtete të ndryshme, nuk mund t'i thuash që është në aspektin e. Tani, të analizojmë nëse ky është lënë vet nga policia, nëse ky është lënë vet nga politika për mos të ndaluar sepse pazaret kanë qenë të tilla që ky nuk duhet të ndalohet dhe të arrestohet. Për mua është totalisht pavarësi policisë shtetit që të bësh 15 operacione dhe mos të kesh asnjë lloj suksesi. Thash më tepër në një media doli që mbi 200 policë ishin në një operacion, dhe ishte aty dhe ata nuk e kapin. Tani hajde, nuk e kapin se nuk e njohin si çu shpreh apo nuk dëshën që ta kapim. Kjo është pjesë analizave që ne nuk hym dot sepse janë analizat janë plastik, s'kishte bërë që të mos e njihni. Por për mua është sepse dikush e lajmëron, ka pas lidhje të ndryshme, me sa duket nga vetë strukturimi asaj zone, konfigurimi, lidhja fare fisnore, rjeti i tij familjar, kanë mundësi për të infiltruar, të marrë informacion për policisë shtetit, aq më tepër nipi vet që ka mundësuar dhe dërzimin ka qenë në policisë shtetit, ka qenë OPG, do të thotë ka çdo njeri sot ka mundësira dhe lidhja, aq më tepër kur mbështetet nga politika. Tani ju thatë pak më parë që kjo është shumë e dobishme për drejtorin e përgjithshëm policisë, në sytë e ministrit Leshi, sepse ka qenë i preferuar i ministrit të më parë. Unë e kështu. Interpretimi juaj. Kështu e lexoj. Vetëm kjo mund të fshihet pas gjithë këtij skenari, pra Jo. Nuk kurban, vetë bë kurban. Jo. Është një ca kredite më tepër drejtori. Jo. Ne diskutojmë në pjesën pse mund të jetë zoti Veliu aty. Zoti Veliu, sipas mendimit tim, ishte aty për këto kredencialet e tij. Kurse pjesa tjetër, pasaj tjetër gjë është dërzimi i Balilit që mas mendimit. Dërzimi i Balilit është rezultati vetë dërzimi. I vetë dërzimit, po, por pse ka arve dërzimi? Dhe pse në këtë moment? Tani, u tha dhe u shpre, sepse dosja ti maroj punë prokuroria këmëre të randë dhe shkoj në gjukatë, të thotë, hanë një logikë, nëse këpse mund të rritë rreth 2 vjetë 8 muaj, 2 vjetë 6 muaj në para burgim, përderisa tani shkon gjykata ka një afatet e veta dhe jepet vendimi. Tani, kjo është një anë pjesa që ne lexojmë në kuptimin e edhe servirët. Mendimi im tjetër është sepse Balilit ju dha dhe kohë si nga policia, si nga politika, që të mbyllë të gjitha llogaritë e veta. Se trish 2 vjetë gjys, 2 vjetë 8 muaj. Pa ndalue, ke mundësi që të mbyllësh, të zhdukësh provat. Ke mundësi që të mbyllësh llogarinë, nëse ke llogaritë hapne me po e quajmë tani se nuk mund të themi ata partnerët, po ata që merren me trafikantët e tjerë. Biznesi i tij ka funksionuar më së miri. Gjatë 2 vjetë gjys, dhe ndoshta tensioni politik i cili kulmoi me reagimin e ambasadorit amerikan, do të thotë sepse edhe kjo tash se ka edhe momente që politika jep impulse si pozitive si negative në X çështje dhe çështja e Balilit u shumë politizuar faktikisht. Pra ishin të gjithë këta faktorë që ky mori kohën e nevojshme që tani ti uli këto po them të uli këtë lloj niveli ose këtë lloj ngritje që kishte kundër tij dhe shkoi pothuajse në normalitet. Tani u harru Balili, au dorëzu Balili. Do merrem edhe sot edhe nesër dhe u mbyll çështja e Balilit. Dhe mund të shkoj dhe në stik çështja Tahiri, po përpara kësaj, ç'është ky vetë dorëzim e kushteve zot Hajdar Mahat? Tani, dorëzuari vendos kushte, po kushte të mira në burg. Atë nuk e di, nuk mund të them se çka ka kërkuar për burgun, por un gjykojm që vendin se ku është bo vetë dorëzimi është në një ambient po. E ka zgjedhur ai, mendoj që e ka zgjedhur ai. Prandaj them unë që ky ka pas një farë kontroli, dhe pikrisht zoti Veliu është përdorur për këtë qëllim, pas mendimit. Pra, në mënyrë që zoti Balili të dorëzohet, të shënohet në përzërbalin e tij që u vetë dorëzohet, gjë që e ndihmon gjatë procesit gjyqësor, sa mund ta ndihmoj, se nuk është e thonë që u vetë dorëzove dhe shpëtove, do të thotë nëse ke kryer një krim, pavarësisht vetë dorëzimi është rrethon cilësuese, por nuk është rrethon që mund të ulet kohën e dënimit. Sepse dënimi jepet si mas i mazë. Ai thotë se ke 2 vite që nuk dorëzove. Por je fshehur.
por gjithmonë sipas me Balili arriti që të përdori sipas mënyrës vet, sipas dëshirës vet të gjithë po themi policinë, mediat dhe të gjithë dhe realizoj sipas qëllimit të tij, vetë dorëzimet dhe sipas kushteve të tij. Tani diskutojmë nëse janë të drejta apo s'janë të drejta. Nuk është që mund të ketë një gjoz trik si jo duhet vetë dorëzohesh kështu dhe vetë dorëzohesh kështu. Ai ka kalkuluar sipas llogarive të veta, sepse ai që bën negociatat ose që të ofron diçka, ai të përcakton kushtet, sepse dihet do të thotë lloj negociate. Kushtet thotë unë negocioj me 1 2 3. Ka marrë të gjitha ato, çka ka kërkuar dhe ka shkuar prapa hekurave. Tani do të shohim se do zhvillohet gjaja. Ka marrë edhe avokat ish prokurorin e përgjithshëm. Po, ajo është e drejta e tij. E drejta e tij dhe ne po e shohim të gjithë këto lloj kategorisë, po themi që të fortë është ajo. Kështu, këtë lloj niveli avokatësh po morëm se si ish prokurori, si ish prokurori Gjetër Haxhia. Ai referuar performancës së policisë së shtetit, nëse nuk do të ishte vetëdorzuar, do të ishin arrestuar do të mjuna. Jo, jo, nuk. Jo, sepse nuk thash. Mirë, nuk mund të neglizhohet, kuptohemi drejt, do të thotë sepse nuk është asetike nga ana ime që thën policia ka marrë në gjitha funksionet, gjitha drejtimet. Ka element policisë shtetit, ka çdo kohë që është inkriminuar. Mm-hmm. Dhe në rastet që edhe kur ne kemi punuar, kemi pas raste që na ka dekonspiruar. Armata kur kemi ende ish drejtues policie në kërkim, që nuk flet më askush për ato. Jo, unë po janë në kërkim. Po janë, vazhdo të jenë kërkim, sepse qeshe nuk është bilë, po unë e kom këtu biseden, nëse. Dhe thotë, gjitha akurat ka që polici, dhe thotë ka element që bashkëpunoj me pjesën e këtë. Me kujtojnë, për shumë, kohën kur Oldashi ishte ministër i brendshëm, pas 2005-ës, që të gjitha bandat kriminale u vunë pas të kurave të ishte, ishte, ishte periudha... Me kemi 2 vite e gjysme që nuk kapim do të valili... Ishte periudha më e mirë e policisë shtetit që pa. Pikërisht, për andaj dhe unë e sëmë në rrasë në bjerët të dashës, sepse ne kena qenë punë dhe dim sa kanë sakrifikua ta njërës. Për godit loj bonda shumë atë rezikme se Balili ose po themi edhe shumë Lazi ose sepse këta e frujnë edhe vetër e këta bonda, se nuk janë qeshë për para shtetit, po janë të implikun vetë, pa këtë bonda pasaj bonë shumë të fuqishme, quen peshën dheje, peshë vogel e peshën. Do të kishin arrestuar, do të dhe kjo pyetje. Tani, a do ta dashi ne nuk mund të kujtim në po. Po, problemi është që ata nuk do ta për mendimin tim nuk do ta kishin arrestuar. Sepse po të kishin dash, do të kishin arrestuar deri tani. Sepse faktet tregojnë sepse ky nuk ka ikas lëditja shtetit. Ka qendruar këtu, në Shkodër, në zonat e popullura, në Durrës. Atë Partia Demokratike thotë ka qenë në Sarand. Ka qenë dhe shumicën e kohës ka ndajtë në Sarand, në Delvin, do thotë. Pra, ai ka pas një bashkëpunim të fort brenda strukturave të policisë shtetit, ndërkohë dhe një bashkëpunim të fort brenda politikës. Flas politikën, unë nuk flas për opozitën, sepse opozita nuk përmend dot. Flitet kur flitet për politikën, flitet për politikën qeveritare. Ai që ka mundësi për të mbrojtë, sepse opozita çfarë do të mbrojë opozitën? Kush e pyet opozitën? Ku mund të mbrojë opozita një kriminal? Ku mund të mbrojë një këqëbërës opozita? Pra, duke marrë këta dy elemente, lidhja ti me policinë e shtetit dhe lidhja ti me politikën, dhe ndikimi ti në kuptimin se nuk du të nashkalu këtë faktor, ndikimi ti në zonën ku ka punu ka jetu, gjitha ta punojës që kanë bashkë me familjarët e ti, këtia kanë mundësur të rri lirisht dhe të pi kafe gjdo kohë dhe ku të dojë dhe policia nuk e nasë më të. Qënë këto video që të shprej Ministri Berisha? Tani, Kemi realisht mendoj që ishte kryeministri Berisha ka treguar të gjitha rastet sepse ai ka pasur të gjitha të saktë. Dhe mundësia për të marrë informacionin e zotit Berisha është e padiskutueshme. Si realizon doktori më vonë? Biles edhe ndalimin edhe vetë dorëzimin doktori e sinjalizoi parë. Pastaj doli në media. Mendoj që ka diçka në atë mes, sepse vetë hoteli që disponon të familje ati, zotit Balili, o Balili, nuk jam në brëndësi, nuk mund të them që ishe ati jetë. Po që rëndësi ka? është frekuentuar nga të gjithë sferat e politikës shqiptare. A
ai hotel ka shumë modern dhe nuk mendohet që mos tjeti pajisur shumë mirë me kamra, dhe gjitha fushat. Ne jemi dëshmitar shumë rasteve të tashi që po të politikanëve për flirtimet e tyre dhe mendoj që Zoti Berisha ka diçka të saktë në këtë mes dhe unë mendoj që aty ka veprime, sidomos të pjesës qeveritare që i kompromentan. Dhe kjo nuk është po pa qëllim, që ose është realizu nga grupi, ose po themi Escobarit, ose Malilit, nuk është pa qëllim, sepse është formë shantazhi shumë sofistikuar dhe shumë e fortë. Sepse realisht ti servirës diçka një politikanit tjilë është, shkatrot ajo karjera ti politike, po aq më keq dhe shumë keq dhe familjare. Unë e thash dhe pak më parë, opozita e paralajmëroi çështjen e arrestimit të Balilit që mund të ndiqet e njëjta skem që është ndjekur me çështjen Tahiri, pra të shtyhet hetimi, siç u ndodhi dhe u vërtetua sot që gjykata i jep prokuroria për vendimin që shtyhet hetimi me 3 muaj. Çfarë mund të ndodhë? Tani unë mendoj që në fushë janë gjitha opsionet. Por nuk mendoj që do ta shtyjë prokuroria, po do ta kalojnë gjykim për këtë arsye, për një arsye të tillë, sepse thash, ky para se të mbyllë negociatat, ky ka mbyllë të gjitha kushtet se si do dorëzohet. Dhe nuk mendoj, nuk është në favorin e Balilit që çështja të kthehet prapë në hetim dhe të vazhdojë shtyhet hetimi edhe 3 muaj. Pra ky ka mbyllë hetimin nga prokuroria 3 muaj rana, ka shkuar dosja në gjykat, tani do vazhdoj vetëm gjykimi, sipas mendimit tim. Sepse e gjithë kjo skemë që është bërë, mënyra se si është organizuar vetë dorëzimi, kushtet që ka vu, janë të tilla që ky mos të kthehet në prokurorim. Sepse prokuroria shko 3 muaj, shko edhe 3 muaj, shko edhe 3 muaj. Edhe në intervistën që kishte dhënë zoti Balili, është se pse do të rikot në burg. Në kuptimin e konceptit, unë po rikot se jemi pafajshëm. Tani nëse është i pafajshëm, ai fajshëm, të nuk e dim, sepse di gjykata. Por unë mendoj që nuk shtyhet. Nuk rikthehet në prokurori çështja, sepse tash janë mbyllur llogaritë, janë mbyllur gjitha kalkulimet, aq më tepër një batutë e zotit Sallahu që tha se do të paguaj shteti nga 50 euro, tha për zotin Balili, kur e mora një intervistë, i tha pse do 50 euro kushton një ditë një të ndalore, pse do të paguaj 2 vjet e 8 muaj. Jo, shteti, ky. Shteti paguon aq pastaj se çfarë mund të kërkojë, ato janë problemet aty, mund të jenë në xhepin e aty. Performancën e policisë së shtetit si e shikoni ju, pyeta dhe pak më parë. Tani se ndoshta zotit Leshi. Ndoshta kaluam nga një temë në një kështu tjetër. Unë thash me çka shoh fund do thotë zoti Leshi duket një njeri serioz, ndoshta duket mos qen pjesë e thelli politike, edhe pa implikuar. Am kuptuar pavarësisht se zoti Leshi në çka unë shoh është i pas zoti që tjetë ministri bashkë. Se sa? Po mënyra se si vjen, sepse mos kujtoni që çka ka ndodhë Shqiprin, mbjellja drogës, trafikimi drogës, 600 ca kile kokain, janë bërë po adjenin e kryeministrit. Asë edhe një gjë. Pra në momentin se zoti Leshi nuk duket një karakter që është i fort në kuptimin që ti thot Ramës, zotri, po, kjo pun nuk bëhet shumë për bëhet shumë. Si ti thot Rama do bëjnë? Në momentin që e do bëjnë, si ti thot Rama? Zdo lesh tjetër atë jo, të bëndë? Jo, apo... pa një, kishte një reagim, do shta, Gjafa pak më ndryshe, pa nërshi se Gjafa kështë problemet e veta, vinte dhe Gjafa nga bote e krimit e inkriminimi i vlajt e mëzantar. Si që pak më ndryshe, zoti Leshi, duke që është i pa fuqishëm. E dyta, si mas mendimit tim, duke arë nga një karierë ushtarake, pat një moment që jo të fusim në policinë e shtetit ushtrie, jo të fusim për... U tërhoqen nga deputetet, me sa duket ndreu, reagoj, sepse ka qenë drejtues policie dhe e dinë se si funksion policia, për mendimin tim, nuk shkon që të ngatrohet policia e shtetit, e cila është administrat publike, civile, me pjesën e ushtrisë. Dhe puna është ndryshe tjetër, ka koncepte tjere policia e shtetit. Policia e shtetit ka
minimumi është një kulturë juridike që ka çdo oficer policie, e cili ndeshet gjithmonë me procedura sipas kodit procedurës penale. Gjë që ushtria nuk punon. Ata janë mësuar me një rregull militar, e cila nuk funksionon policinë shtetit. Nuk ka të bëjë kjo me disiplinën e punës, sepse ngatrohet. Pra, janë shumë faktor, shumë element, ka tjetër frym, ka tjetër frym strukturat e policisë për arsye moshtrim. Në mendimin tim, ne kena policia shtetit ka sa dush, ish oficer ushtrie në strukturat e saj. Përveç në disa sektor të rendit, në një pjesë të kufirit, për mua, pjesa tjetër, çka që zoti Lleshi, për shembull, ata duke ushtria jonë duke qenë NATO, po themi, ka një qasje për sa i përket marrëdhënieve me ndërkombëtarët ose gjuhës huaj, sepse kanë kurrikula që mësojnë për sa i përket anglishtes për shkak strukturave se funksionojnë, po nuk do të thotë se din anglisht dhe je shumë i zoti në aspektin e parandalimit të krimit, sepse këtu ngatrohet shpejt. Këtu ngatrohet me qëllim, por puna kryesore e policisë shteti është parandalimi i krimit. Jo, masi ndodhe krimi, shkoj kry procedurat, shkoj të bëj ato raportin e shërbimet, vendin e ngjarjet, është parandalimi i krimit në të gjitha fushat. Kjo është aja e policisë shtetit. Sepse që kuptim ka pastaj. Pastaj, kur ndodhë, do shkosh të krysh veprimet, por aja është parandalimi. Pastaj, se të ta parandalosh, kjo është pjesë e strategjisë edhe punës policisë shtetit. Për mua nuk funksionon. Përveç vetë dorëzimit të Balilit, muajt e fundit kemi parë operacione të suksesshme. Fatkeqësisht ka pas shumë vrasje. Rryrjeve të studentëve, të banorëve. Ka pas shumë vrasje, sidomos në këto kohë të fundit, familje, ka pas tentativa, ka pas dinamitet vendosura pamarsit bombe publike dhe jo publike nga policia e shtetit. Nuk është që kena pas një situatë të qetë të rendit dhe të sigurisë publike. Pavarësisht, sepse policia nuk i raporton të ngjarje, ashtu më tepër vetëm kur i plas nga media, sepse ka shumë ngjarje që nuk i regjistro fare. Bles, themi kështu, kjo vjedhje celulare, çanta e mëta tash nuk i regjistrojnë fare. Nuk merren fare në konsiderim. Po, sepse i rriten gjoja mos zbulueshmëria. Duke regjistruar, qoftë unë me 10 celularin të rion, ai nuk regjistron. Po 10 nga 30 i thon 300 gjaje në muaj, të kuptohemi drejt. Ai nuk regjistron fare, është ku thot njerëzit, po shifë mos e gjë, nuk po. 100%. 100%. Pra, edhe kur nuk merr përsipër një telefon. Çdo lloj kallëzimi që mund të jetë edhe për ku diun, më thon, ma ka thuj bravën e derisa, çelsin e derisa dikush. Duhet merret seriozisht. Seriozisht me policia. E përshëndeti ambasada amerikane kapjen e Balilit, por ta kush e ka radhën? A kemi bindjen, iluzionin, pritshmërinë që mund të ketë një tjetër Balil pas tij në prapa hekurave? Tani. Me qoftë se ka një listë emërore në zyrën e ministrit Lleshaj. Apo Lleshi se i bëm lëmë shumë bje emërin, kërdojmë pjesë. Në gjykimin tim, ambasada fletë në aspektin drejt për drejt, po dhe len diçka për të në kuptuar. Këtu flitet më shumë për pjesën e politike kush e ka radhën. Sepse, e të gjitha, po thëmë, sin vjedhje, sin krime, sin tendera, është pjesa politike. Dhe të pjesa e krimit organizuar, dhe struktura e krimit organizuar, që ne themi që do ditë krimi organizuar, është një nga, po thëmë, thembra akilit e krimit organizuar është korruptimi i qeveritarëve. Përveç të tjerave që ka karakteristika, një nga karakteristikat kryesore është korruptimi. Kemi parë se gjitha dosjet është vetë në strukturën e krimit organizuar, së të mos transnacional, në të gjitha literaturat, thuhet që një nga shumë është dhe korruptimi i qeveritarëve. Kur them sepse s'ka pse korrupton opozitarët, qeveritarët se me ata bëhen leket, me ata punojnë, ata i kanë PPP-t, ata i kanë policinë, ata i kanë tani kapën dhe prokurorinë, ata tani kapën dhe gjykatën, kështu që në të gjitha rastet krimi organizuar punon me ata. Dhe deklarata e ambasadës, sipas mendimit tim, është në këtë kontekst. Mund të kenë individ të veçantë, mund të kenë grupe të veçanta,
të krimit organizuar, por fjala si mas me është për pjesën e politikës. Pjesa e politikës e cila ka ndur firmën, vullën dhe e ushqen krimin organizuar me para. I mundëson ndërko krimit organizuar për të bërë të mundur pastrimin e këtyre parave që përfitohen nga traficet e drogave, traficet e qenë njërzore, sepse tani ne merim me drogën, po është paqë e rrezikshme edhe aq evidente është trafiku që janë njerëzore. Edhe tani që ne po bisedojmë në këtë studie, pra është ende një fenomen. Po, është një fenomen shumë i madh dhe ne po tani duke u marrë me drogat është anashkaluar. Pra gjithë kjo sasi parash që përfitohet nga trafikant dhe të gjitha drejtimet, bëhet e mundur të lahet, siç thotë Zoti Berisha, ose të pastrohet nëpërmjet rishfeteve, tenderave, ndërtimeve, leve korruptive që jepet dhe mundësohet nga qeveritarët. Dhe në këtë kontekst, unë e shoh të këtë më shumë se kush politikan e ka radhën, që po prapë ne do vazhdojmë kjo thirrje ambasadës dhe jetë në veshë në shurdër, do kapet në një këshu taktu, do pompohet nga, do pompohet nga kryeministri ka 7 statuse. Do pompohet nga kryeministri nga 7 statuse në sekund në Twitter, në këto rrjetet sociale, super sukses, super sukses. Pse i del gënjeshtra mas 5 minuta, nuk e ka problem. Fare, pse fut zotin Lleshit gënjej, shkreti se vje keq një kuptimin e sensin e mija, në gjithë që unë, po, që e fut që si themin e me të angatroj, t'japi deklarata që nuk është normale që t'japi ministri, sepse ministri e dha në pjesën teknike deklaratën, sa ndryshe një deklaratë për pjesën politike, po në momentin që jem në pjesën teknike, du t'jesh realisht, për mua s'du t'a jep, du t'a jep të drejtoria për njëshme policisë, por aje gjykoj këshu dhe nuk është që dolim. Leshi Bekulerdi tha, kur t'ket sukses është për Merit Ramos dhe kur t'ket dështimi është i imi. O, po, qa dhe? Nuk dim da një kujtja faturojmë, suksesin e Ramos apo dështimin ministrit. Pra, do t'ket banim të tjerë apo jo? Pa rethanat, kushtet, kliman, tani, e rendit e sigurisë në tani, tani, do të kemi të vedorzuar të tjera tani, po të arishuar, nëse do të kemi. Nuk ma mërmenja që do kemi, sepse ne marim rastin e, që kur ka fol ambasadori Amerikan, që ka përmend Balilin me emër, mund t'jep një vite ma shumë, një vite gjysëm, gati. Do shtë edhe më tepër. Edhe më tepër, dhe kush u ndalu që nga tërë? Ndalu shullazit te për rastisht. Kaluan intervalet kohorë të mund të rrasë. Te për rastisht ndalu shullazit, pastaj agravoj situata, krimet e rona, morën denancim, do thotë se nuk është ndalu për ato që u tha. Denancoj Zotin Berisha, unë ndalu shoqëru dhe ngeli. Dhe Zotin Balili, kë kem tjetër ne? Për një vit e gjys, u bë buj ajo banda e Shkodrës, gjys ma ka ndalë jashtë. Thuj mua ti. Ky është problemi. Pra, për mua nuk ka asë një gjo. Qa mund tjetë në një rastësi, do kapet, do pëmpohet nga që, unë thëmë gjithmonë qeveria, sepse policia nuk ka qa bëj në kuptimin e mirë, sepse këta drejtu s'ki ka vendos politika, edhe mu nuk vjen mirë që unë nuk njëm nga ta që du të atakoj, sepse ata janë ishë kolekt tanë dhe ka shumë gra dhe burat mirë dhe të zotën policinë shtetit, por struktura drejtuese të tyre janë për dëshirohet në kuptimin e sepse orientimet gjithmonë vinë nga lartë. Dhe fryma që përcillet sin polici, sin në struktura të tjera të shtetit, po prapë vjen nga lartë. Kishin edhe ca kërkesa policia e shtetit adresuar qeverisë, ndërto dhe paga e 13, shumë prej tyre edhe ato kishin aplikuar për të larguar jashtë vendit. Tani të them të drejtën, unë nuk ndjeh na mirë që nuk jam pjesë e policisë, sepse largimin dhe ish kolegëve të mi është bo për shkaqe politike, kjo tani do në nana s'kalem si i thënë lafës, por sot është shumë vështirë dhe ndjej shumë keqardhje për ata njerëz që punojnë atje. Asë nuk mërën orë shtesë. I thrasin orar për orar. As nuk mëjnë për gjithësi. Thoj mu e ti u plagos ajo që u bëtë u plagos policia këtë në protest? Po. Kush mëjtë për gjithësi?
kush është aje pror që e qonë një punojse policie në protest. Po më banë përgjësi aji... Në protest, po, ish, po, në protest, është pjesë tjetër, në protest, po asë një loj instruktori dhe po asë një loj mbrojtje. Unë e një fatë, një nga ta drejtuzet e policisë. Thonë drejten, unë s'kom absolutisht konsiderat dhe është gjynaf që është aje ndërtim në policisë Tiranës. Nuk po thëmë në që pozicion, por një nga ta. Sepse, është i pa zoti, është i pa aftë. Dhe më thujti mua tani, qëfar vetëm pompozitetit të kryeministrit, që kërë dhe e shkreta nga spitali, o prite, mere për qafoje, jo për roga, jo për të. Emërimet në policinë e shtetit, ka ndër një gjithë në gjashme me atë që pamë në skandalin që nëzori zëri Amerikës aty? Pa tjetër. Unë po të themë, merë zotën e veliu, se s'yre shemë rëzët e veliu. Po, asiloj merite ka shkuna drejte. Mune e kam thonë dhe sudit tjera. Dhe të gjitha emrimet kryesore bohen nga politika. Absolutisht. Nuk i lehet pjesës teknike të mendoj, por të gjitha bohen në përmjet lidin për politika. Dhe kemi rastin e komisar Nuhu Zagami pastaj që në detyrojnë ikin nga Shqipëria ato që guzojnë të punojnë. Guzojnë dhe guzojnë të nëncojnë. Dhe detyrojnë me ikin nga shteti që të mbrojnë familjet e tyre, sepse tu rrezikohet jeta për shkak të lidhjes pa të policisë shtetit me krim. Informacionin që zoti Zagoni ja për prorëve vet, mbas dy ditë shkon banditi dhe i thotë ja ku pse ke thon për mua kështu. Imagjino si mund të lojë kjo polici. Prandaj ndjej ke qartje për ata sepse janë shumë në vështirësi. Sepse puna në polici është çështje besimi. Edhe një informator që mund të japë një informacion duhet të ketë besim tek ty. Edhe si figurë, dhe si njëri, dhe si intelekt, dhe si gjitha ka dikrik, pa të t'japi të informacion. Sepse du të ruj vetën në fundë rrëtje, dhe du t'japi që ndimoj ty, dhe ndimoj po theme dhe komunitetin, ba amon nuk du të mtoj vetën. Du të di që kjo informacion nuk do shqithu të kriminele që ma dha filoni për ty këshumë. Zoti Hajdarmata, ju falenderoj shumë për bisedën në studio. Ju falenderoj dhe unë ju. Uroj të vjetur pakës dritë në gjithë këtë ngjarje. Mendoj që diçka kemi thënë. Ju falenderoj shumë. Ishim me zotin Arben Hajdar Mataj, ish drejtori policisë së shtetit, diskutuam për çështjen Balili, po jo vetëm në fakt. Ju falenderojmë për vëmendjen.